President, duke u kthyer zhvillimeve të brendshme në Shqipëri. Ditën e sotme kryeministri Rama ka propozuar zotin Bledi Çuçi si ministër të brendshëm. A ekziston ky propozim besimin e presidentit Meta duke u referuar dekretimit të mëparshëm të ministrit të dorëhequr tashmë zotit Sander Leshaj? Faleminderit. Nuk do të dëshiroja të përgjigjesha për tema të brendshme. Me atë për të respektuar pyetjen tuaj, jam njohur nga mediat me disa propozime. Po si president do të duhet të njihem me propozimet zyrtare dhe përgjigje do tjetë me shpejta në e mundshme për sajta konkohës.